Procesi i riorganizimit të strukturave të Partisë Demokratike dhe të zgjedhjeve të kryetarëve të rinj ka përfunduar në Velipoj me zgjedhjen e kreut të ri të PD-s, Nikol Marku, i cili nga 14 vota mori 13 prej tyre, duke bërë kështu që ai të marrë drejtimin e selisë blu në Velipoj. Pas shpalljes së rezultatit të fitores, kreu i ri i PD-s foli për akuzat që u adresuan në drejtim të tij për bashkëpunim në fushatën e kandidatës së majt në zgjedhjet lokale. Këto zgjedhje po bëhen nga kryetari i madh, nga Ramiz Çoba, dhe ka vendosur ai gjithë njerëzit e vet që të votojnë për njerëzit që don ai. Procesi ishte transparent, i hapur, dy shokë në rrugë ishin, ato do jenë të dy bashkëpunëtorët e mi. Dhe për sa i përket kundërshtimit, thamë vërtetën, ata ishin më mirë të themi se ishin personat më përparshëm që kanë shit votat nga PD e kanë qenë PS-ja. Për kryetar degë të PD-s në Velipoj kandidua Nikol Marku, i cili ka qenë ish kryetari i komunës Velipoj, Sandër Viluni dhe Altin Kaçi.